Ja i pat najt mrapa, Po, po, jo, bravo. Ne veprojmë Nuk ka qenë kundër Amerikës. Qysh ka qenë? Jo, bro. Ka qenë Ka qenë ndërhyrje- kundër Serbisë. Ah, Le, le, Çfarë le, ndërhyrje ka qysh, qenë? o Po ti. thu, Me që ato 100% ka mbrime Qofse puna s'u trinjave. thy raportet. Xhavet. Qofse s'u thy raportet. Jo, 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 SHBA, Kosovë, Hiç kur. institucionet Jo, jo, ka Kosovës, thënë kjo. kështu shumë direkta ka Kjo qenë ajo po ku, vërtet a, po marrë, moj, Qysh ka marrë, kam mundësi? shkruar, Qysh ka do. mundësi? Çka ke shkruar? Qysh ka Po, mundësi? Qysh ka mundësi ti Po, me Shtetet e me Bashkuara tokë të Amerikës- 100% me bo ushtrinë për vendin tonë. Me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E tash, Me qysh OEA, e tash ka po vjen armatimi, ka Qysh po ka vjen kjo? armatimi, Qysh ka kjo? Ka po vjen armatimi. Raportet, E cili shtet po vjen armatimi e gzun? Sepse A sepse çka sepse? Zëra bushë e kalon para 10 vite. Po, po, a shiqore. Bravo, Çe, e, a shiqore. Jo, ma ju. Ani po, mirë. A nuk e a nuk e larton? Ramushi di. Jo, Po li. a e përcakton populli kush do të me qeveris a Populli. Ani çka ka thon populli? Populli ka thonë, Me menzë ka kalu progën, o Artan. kush? Sa është progi në kalu më fal? Pa ne me menzë ka kalu. Po sa është menzë? Çka ka? Çfarë është relevante kjo? Je kja nisme. Hajde hekja, ti qysh e ndon Po ti? me di për ngam. Në Çka me çit çit vend që tu. Që ajo që i ka marrë pesë Kutia komuna. e votimit, Pesë komuna i ka marrë legitimitetit se Pesë po komuna Xhavet. Të pëlqen, Çka ka lidhje me s'pëlqen. progin kjo? Ja, ja, kjo është Jo, jo, jo. temë lokale, Mëse, ti për mëse, hajde te nacionale. progu, sepse erdhën pe marrëdhënie me Kosovë Ana Amerikë, fal, erdhën te si, progu. me fol. Ja, ja, lutna. Ja, kthej fjalën. Ja, ja, lutna. Zonja Pantina, ka pyetje për zonjën Pantina. Ja, përfundoj. Ja, veç Nëse të vendos përfundoj, toks, pret se nëse Shqipja ka vendos- me fol gjysore Nëse mas vendos toks 100% kundër Serbisë. Edhe i Bravo, lart, bravo, edhe i bravo, lart po këtë krejt- rrollat e Serbisë. krejt Edhe subjektet edhe e politike bën kanë ushtrinë në Evropa. Amerikën, kjo nuk është pishë e raporteve. E çajo, Kjo nuk është shumë pishë e mirë raporteve. tha. Do të themi te raportet me Amerikën, por zonja Pantina, Pret Pa, lutna, ja, lutna, Ja, Artan. sa, e, duke e njohur Kurtin, duke e njohur Kurtin në rrethana të ndryshme, duke qenë Unë thash për një Amerika kohë të na gjatë në bashku politikë. dialogu strategjik. Kjo është. Vetë se ka Nuk filluar. deshti Sot Kurti po të mosa që bëj. u marr kontra Ramushit. Ju lutem.